Ali Ibrahim Çepele është një nga emrat më të rëndësishëm të tregut të Roskovecit, i cili ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në reformimin dimensional të tregut rural dhe krijimin e bërthamës urbane të kësaj qendre. Aktiviteti i tij përfshihet në gjysmën e parë të shekullit të kaluar dhe përvijohet si një kurbë e ngritur suksesi, imazhi i së cilës zotëron ende horizontin historik të këtij qyteti. Aliu u lind në fshatin Jagodin të Roskovecit në vitin 1878 nga prindrit Ibrahim dhe Emine Çepele. Ishte djali vetëm mes dy motrave dhe që në fëmirinë e tij të hershme binte në sy për zgjuarsinë, natyrën e gjallë, karakterin e fortë dhe këmbngulës. Në moshën 9 vjeçare, i ati u nda nga jeta. Në vitin 1896 u thirr në shërbimin ushtarak, të cilin e kreu në Grebene dhe në Follorin. Krahas shërbimit rutinë, reparti i tij kishte rënë disa herë në përpjekje me grupet rebele greke, të cilat kryenin veprimtari kryengritse kundër Portës së Lartë për shkëputje dhe bashkimin e tyre me vendin Am. Kontaktet e shpeshta me këto grupe e bën Aliun të mësonte krahas turqishtes edhe greqisht. Në vitin 1903, ai u kthye nga shërbimi ushtarak dhe filloi të merrej me punët e bujqësisë. Duke vënë re shkathësinë, zotësinë e tij të veçantë, njëri nga pronarët e tokave të fshatit, Isa Libohova e mori në punë si administrues së pasurisë së tij. Libohova kishte prona në Jagodin, në Malk dhe Roskoves, dhe Aliu, pas një eksperiencë të gjatë administrimi, filloi të merrej me tregtinë bagtive. E pëlqen ata gallarët e Roskoves që kanë qenë Libovitët dhe e mori si përmars. Administrator në pasurinë e tyre. Pazari i Frashërit ishte baza e kësaj fillese dhe sfida më e madhe e konkuruese e tregtarit të ri. Ndërkohë, ai u martua me Afizen dhe lindën dy vajza, Hamitja dhe Salushja. Më pas, lidhi martesë të dytë me Rapen dhe në vitin 1915 i lindi djali i parë, Ibrahimi. Pas tre vitesh, më 1918 i lindi djali i dytë, Tefiku. Më 1920 lindi Refiti dhe më 1926 vajza Shaja. Dhe në vitin 1934 lindi fëmija e tij i fundit, Petriti. Këto vite, tregtia Ali Çepeles po lulzonte gjithmonë e më shumë dhe ai po merrte statusin e tregtarit më të fuqishëm të Trevës. Në vitin 1926 e licencoi aktivitetin e tij duke krijuar shoqërinë e parë tregtare me emrin Çepele, me objekt prodhim dhe tregtim të lëkurve të bagtive. Ishte një njeri i zgjuar, i ditur, kishte parë shumë dhe kishte qenë në kontakt me shumë njerëz të tjerë që dilin më shumë. Ishte kultor. Karakteristika e tij e veçantë ishte sepse ai e ndonte shkollën dhe këtë e përcilte edhe tek bashkëshatarët e tij. Të mira që kishte parë, që kishte bashkëpunuar me shumë njerëz të tjerë në rrethe të tjera, ai mundohej që t'i vinte edhe në zonën e Roskovecit. Pas krijimit të shoqërisë, ai zgjeroi aktivitetin tregtar jashtë kufive të vendit, kryesisht me Italinë. Tashmë nëpërmjet portit të Semanit dhe Vlorës, Aliu filloi të dërgonte ngarkesat e para me lëkurë dhe bagti, të trashe të imët. Kjo është e para shoqëri tregtare e krijuar në Trevën e Roskovecit dhe Aliu shënon kështu të parin tregtar që zgjeron për masat e tregut të Frashërit për te kufive të Shqipërisë. Një tjetër që e përdori e për eksport dhe grumullim, ishte grumullimi lëkurave. Që në të ko, i dhe që poshë dhe beshin, o pinga me fshatarë. Filoj të grumullon të lëkura, të i përponon të, me kripe, me këshu si në kohë në erë, i thante dhe i bete stiv dhe i niste për në Italië dhe këto, vetë kuptaj. Kontributit i filoj edhe të këbësia. Pra, filloj të interesohesh për para të reja për zhvillimin e bujqësisë në zonë. Në informacionet që kam unë, ato që janë të shkruara ose të pashkruara, do më thënë edhe nga fjalët që flasin njerëzit, ata që e ka njohur, ose të trashëguara për mes informacioneve të ndryshme, Ali Çepele është një nga ato persona i cili ka bërë një rrugtim jo pak të rëndësishëm në le themi vendbanimin e Roskovecit. Qëherët, ai është dalluar për cilësitë e tij tregtare. Ka krijuar familjen e tij prej tregtarësh. Ka krijuar një pasuri që ishte jo modeste në ato kohra. Shoqëria Çepele ishte ndërkohë dhe më e rralla në krejt prefekturën e Beratit. Sipas dokumentave të Bankës Kombëtare të Shqipërisë, në vitin 1926 në rajonin e Beratit përmenden vetëm dy shoqëri të prodhimit dhe tregtimit lëkurve. Shoqëria Çepele me pronar Ali Çepelen
dhe shoqëria Saraçi, të cilët e kishin shtrir aktivitetin e tyre deri në Itali. Në zhvillime tregtare, Aliu hodhi dhe një hap tjetër të guximshëm, e zgjeroi aktivitetin e tij edhe me vende të tjera të Ballkanit. Ai merrte bakti në Maltëzi dhe në Serbi, dhe pasi i mbante një farkoje në livadet e Jagodinës dhe të Matkës, i tregtonte në Itali dhe në Greqi. Fushat e Roskovecit u kthyen në savanet e tufave të tij, ku hynin dhe dilin çdo vit mijëra krehër. Këto janë vitet 30-40 të shekullit të kaluar, vitet e mbretërisë shqiptare, kur Aliu e lidhi pazarin e Frashërit me tregjet e huaja e i dha atij një dimension të gjerë ndërkombëtar. Me fitimet e nxjera, Aliu operonte me mençuri duke blerë sipërfaqe të tëra tokash në Jagodin e Matk. Në vitin 1929, ai bleu nga Libohovët 10 hektar tokë, ndërsa në qendër të Roskovecit bleu një sipërfaqe të quajtur Mali i Hanit. Tashmë për nga nivel pasurisë dhe operacionet dinamike të tregtisë së tij, ai radhitej me pronarët më të mëdhenj të zonës si Ylvi Bey Resuli, Fuad Bey Libohova e të tjerë. Kur tregtonte bakti në Athinë, Aliu njoh me një emigrant nga Durrësi, Anasas Hebeja, i cili punonte aty si kasap. U miqësuan me njëri tjetrin dhe filluan të bënin tregti si ortak të përbashkët. Lidhjen e kishe me Greqinë. Në kone zogët ka pas krizë ekonomike Greqia dhe plaku ka shqurë shumë gjatë djallë. Ati është një ofrë dhe me Stas Hebër, kasapi, nga Durrësi ju punon të atje. Dhe më patër me gojnë e vetë, që shteti grek, bashkia Selaniku dhe që mundet të qojmë, i kisha dhe një titull të kërra ta që të tarënderja. Në vazhdimin e viteve 1920-1930, tregu i Roskovecit nisi hapat e parë të rritjes. Në vitin 1930, Vangjel Gjata hapi farmacinë e parë me kapital 400 franga ari. Një vit më vonë, më 1931, Vangjel Pasku hapi kinkalerinë e parë me kapital 700 franga ari. Këto dyqane dhe pjesa tjetër e trashëguar prej tyre ishin të tipit baraka prej dërase apo prej muri të punuara me shtylla, balt e kalama. Një pamje të tillë të kësaj kohe na jep Enver Hoxha në librin e tij me kujtime titulluar Vite të Vegjëlisë. Arritëm në Roskovec, shkruan ai, ku nuk ishte vetëm se disa baraka të vjetra, por bëhej pazar i madh. Kishte mjaft popull që shiste e blinte. Pra, deri në këtë periudhë, Roskovici nuk e kishte ndërmarrë ende një hap të rëndësishëm në drejtim të infrastrukturës tregtare moderne. Këtë hap e hodhi pikërisht Ali Çepele, i cili në vitin 1927 nisi të ndërtonte në qendër të tij një hotel dykatësh, që mbaroi së ndërturi në vitin 1932. Godina kishte arkitekturë moderne të nivelit bashkohor, e kompletuar me një sistem të gjerë shërbimesh. Në katin e parë kishte një farmaci, kazino, rrojtore, furbukë dhe dy magazina. Kati dytë shërbente si hoteleri me 15 dhoma. Për herë të parë, në Roskovec, u ndërtua një godinë mirëfillt me një kompleks shërbimesh funksionale, e cila përbënte pikën e graviteti dhe bërthamën e zhvillimit urban të kësaj qendre. Në këtë qendër u ndërtuan në hotel që se kështrua me 3-4 dyqane poshtë, një farmaci, një berberan, një guzhin, e magazin e tjera. Tashmë me ndërtimin e saj, Roskovici nuk ishte më veç se disa barakat vjetra, por një qendër shërbimesh të nivelit bashkohor. Me ndërtimin e këti kompleksi, aji e ka përceu nivelin primitiv të qertegjinve dhe filloi udhën e urbanizimit të ti drejtë së ardhmes. Një aktivitet tjetër tregtar që ndërmori Aliu ishte investimi në industrinë e blojës. Ai ndërtoi mullinin e parë me motor në zonën e Roskovecit. Pas mullinëve me ujë, hapi i parë i zhvillimit të degës industriale të blojës ishte futja e mullinëve me motor. Mullinë me motor konsiderohen njësi industriale që i paraprin ndërtimit të manufakturave dhe të fabrikave. Në Fier, mulliri i parë me motor u ndërtua në vitin 1919 në lagjen Liri me pronar Xhemil Muço. Motori punonte me naftë dhe kishte 30 kuaj fuqi, duke shënuar për këtë qytet elementin e parë industrial, alfën e zhvillimit të tij kapitalist. Në Roskovec, mulliri i parë me motor u fut 16 vite më vonë, në vitin 1935. Personi që e futi atë ishte pikërisht Ali Çepele. Të dy këta persona janë si vëllezër në krijimin e embrionit të zhvillimit industrial në qytetet e tyre. Mulliri i blojës Aliut u ndërtua në qendër të qytetit dhe kishte një fuqi motorike 25 deri në 30 kuaj fuqi dhe kapital 1000 franga ari. Me këtë investim, Aliu
bëhet pioneri i parë në zonën e Roskovecit, i cili hap rrugën e industrializimit të zonës nëpërmjet shndërrimit të kapitalit tregtar në kapital industrial. Mullirin e lojës që të vihej në shërbim të njerëzve, ishte edhe në shërbim të banorëve të cilët u vinte në ndim duke u grumbulluar drithënat, duke i bluar drithënat. Dhe filloi që të zhvilloi pas të marrin, sa që mori dhe njerëz pasaj punëtor, arga, që punonin të ai, qoftë për to punë që thanë, qoftë për baktin, të kujdesin, e të tjerë. Ndërtoj makinën bloje për e të parë këta e ndërtuat, edhe këta e shërzonin, e kështë do në tapë të ty. Ndërko, potenca monetare e pazarit të Frashrit po merte një hop të ndjeshëm pozitiv, vetëm falë kontributit të ti tregtarë. Të adhurat që vilte shteti nga taksat e tregut ishin mjaft të begata. Si pas statistikave bankare të reklamuara në vitin 1936, Alice Pele realizonte një shumë totale të ardhurave vjetore me vlerë 8.000 franga ari nga 18.000 franga ari që realizonte krejt pazari i Frashërit. Kjo tregon se gati gjysma e të ardhurave vjetore që siguronte shteti nga ky treg i përkisnin vetëm Alice Peles. Sipas këtyre të dhënave, vetëm përgjatë vitit 1936, ai ka tregtuar nga Roskoveci nëpërmjet skelës së Vlorës në Itali, Greqi, Korfuz, 200 kuj dhe pela, 200 kok lop, 100 kok qe, 200 kok dema e viça, 200 buaj e buallisa dhe 4000 krer baktitinta. Është pikërisht ky kontribut që bën atë përfaqësuesin më të madh të këtij tregu, personin e parë që i dha atij dimensione ndërkombëtare, e cila duhet konsideruar vlerë e çmuar në zhvillimin e tij historik. Në vitin 1936, Aliu filloi ndërtimin e një shtëpi edukatse dhe erdhi familjarisht me banim në Roskovec. Kjo ishte një tjetër godinë moderne që u shtua kësaj qendre. Pas lirimit, godina u sekuestrua nga qeveria monise dhe u përdor për spital rajonal. Krahas ndërtimit të saj, ai dha një sipërfaqe trulli dhe bashkëpunëtorit të tij Anasas Hebe, i cili ngriti aty një shtëpi edukatse që përdorte për pushime. Edhe vila Hebes ishte në nivelet e arkitekturës moderne të kohës. Gjatë luftës së dytë botërore, ajo ju la në kujdesari Juan Gogës dhe më vonë, pas lirimit, u përdor për maternitet. Pas tyre, filluan të ndërtoni shtëpi moderne dhe familjet Zavalani, Podla, Selenica, Frashëri e të tjerë. Rreth viteve 40, Zenel Prodani ndërtoi gjithashtu një vilë e cila pas sekuestrimit u përdor si zyra të ndërmarrjes bujqësore shtetërore. Me këto ndërtime, Roskoveci po merrte pamjen e një qendre të urbanizuar, por epiqendra e këtij urbanizimi, fillesa e tij, mbetej gjithnjë kompleksi i shërbimeve të hotelit të Alice Peles. Unë mendoj që Alice Pele ka edhe një kontribut në ndërtimet e asaj kohe, në ndërtimet urbane, në risit që sillnin, qoftë edhe ndërtesat e veta që ai kishte për familjen e vet, të cilët kishin element bashkëkohor në kohën të cilët ato i takonin. Sigurisht që ndikimi i le të themi italian në atë kohë, edhe për sa u takon ndërtimeve, zuri vend edhe në Roskovec. Edhe sot e kësaj dite disa nga ato ndërtesa janë aktuale. Për shembull, godina e vjetër e bashkisë së qytetit ka efektin, ka ndikimin e vet nga Alice Pele, edhe pse është një godinë që ka qenë institucionale në rrugtimin e vet si një institucion, si një godinë për të përmbushur gjithë qëllimet e pushtetit lokal, por në informacione të ndryshme kam lexuar dhe është shkruar që Alice Pele ka ndikuar në ndërtimin e asaj godine apo në ndërtesat e tjera të cilat i kanë ndikuar kësaj familje. U ndërtua një hotel, një ndërtesë dy kaçe aty nëpërmjet se dhe u salar s'kishtë të tilë, në përmjet të ardhur nga ajo, disa borish, që në salar t'i bërë një ndërtesë dy kaqë aty, bërë një shpit t'i dhe i, në këte, pra që ndërtesë dhe parë dhe njësë e hotel, po përsëri nga ky u ndërtua për erë të parë, së nëmë njështë. Krahas tregtis, Aliu e zjeroj rezën e veprimeve të ti dhe me aktivitetet të tjera anekse. Në vitin 1926, a i mori në sipërmarrje ndërtimin e rrugës Roskovec-Kurjan. Më 2 tetor të këtij viti, firmosi marrëveshjen me kryeplakun e fshatit Vlosh Hamit Myftari për angazhimin e 43 burrave si fuqi punëtore në punimet e këtij segmenti. Në vitin 1939, a i mori në sipërmarrje tregun e fjerit. Sipas dokumenteve arkivore në dhjetor të këtij viti, a ju paraqit përsëri në Ankand për vitin e arshëm 1940. Këshilli i Ankandit ia dha të drejtën e sipërmarrjes me këtë shënim. Si sipërmarrës i bashkisë në vitin 39,
ka dhënë provën e një supermarketi të ndershëm, prandaj vendosim pranimin e kërkesës së tij. Por aq sa i ndershëm ishte Aliu, aq ishte edhe i ashpër me ruajtjen e kësaj të drejte. Në vitin 1942, ai paditi në gjykatën e Beratit bashkinë Fier, pasi kasnesët e saj kishin ndaluar panairin e tenjtë së madhe për shkak të rrëmujës ushtarake, dhe ati ishe shkaktuar një dëm prej 5.000 deri në 6.000 franga shqiptare. Në gjykimin paraprak të kësaj padie, kryetari i bashkisë Tareman Vrioni e quante të drejtë kërkesën dhe hyri në marrëveshje me Aliun për shlyerjen e dëmit. Më 3 shtator të vitit 1941, Aliu zgjeroi aktivitetin e tij dhe në fushën e prodhimit, duke marrë një koncension me afat 5 vjeçar për punime gurore e tulla e tjepulla. Sipas skicës që shoqëron dekretin e nxjerrë nga Ministria e Industrisë dhe Tregtisë, Aliu hapi në Matkë një sipërfaqe kaminash prej 2 hektar, duke u bërë nismëtar i zhvillimit të një dege të re, asaj të materialeve të ndërtimit e cila nuk ishte praktikuar më parë në Trevën e Roskovecit. Krahas aktivitetit të tij tregtar, Aliu është i njohur dhe si një figurë shoqërore e angazhuar në të gjitha problemet e komunitetit të Roskovecit dhe ngjarjet historike të kohës. Në vitin 1926, ai ju erdhi në ndihmë banorëve duke ndërtuar në qendër të qytetit një qezm, e cila ishte e para që ndërtoi në Roskovec, e që zgjidhi për 10 vjet problemin imediat të ujit të pishëm. Kontributi i tij konkret ishte se ai për herë të parë në qytetin e Roskovecit, ai ishte qytet në atë, ngriti qezmat e para, edhe sot e kësaj ditet njihen si qezma dhe Aliut. Ndërsa në vitin 27, a i vuri në dispozicion të fëmijive për të mësuar dy ambientet e katit të parë të hotelit të sapo ndërtuar, të cilët u përdorën 2 vjet derisa u ndërtua godina e re e shkollës. Duhet theksuar se me këtë akt human, Ali Çepele ju hedhi në ndihmë gjithë komunitetit, fëmijët e të cilit mësonin në kushte të vështira e të papërshtatshme në ambientet e kishës së Shën Marinit. Më 15 gusht të vitit 1935, Ali Çepele u përfshi në kryengritjen antizogjiste të Fierit. Për pasoj, u arrestua nga forcat e shtetit. 15 shtator, a i doli në gjyq në përbërje të një grupi me 27 pandehur dhe u lirua për munges probash. Gjatë viteve të luftës antifashiste nacional-qërimtare, a i mbajti qëndërim korekt nacionalist në krahët të forcave përparimtare të kohës, duke u marrë vetëm me aktivitetin e tij tregtar, ndërsa në përbërje të saj u angazhua me armë dorë i biri, Tefik Çepele. Tefiku kishte mbaruar shkollën mashkullore në Fier dhe më pas kishte vazhduar liceun e Korçës, ku kishte qenë nxënës i Enver Hoxhës. Në vitet e luftës, ai braktisi shkollën, u kthye në vendindje dhe u angazhua me lëvizjen komuniste të zonës. 20 nëntor 1942, në shtëpinë e Vasil Gogës në Matkë, krijoi në Partisë Komuniste së bashku me Alush Grepçën, Ajet Gjindole, Jakub Bektashi, Gjin Marku, Çeno Velmishi, Kadri Hoxha e të tjerë, dhe u hodh në radhët partizane. Njëri vla që ishë mërru liceu në Korçës, krijoi celulën e parë në Roskovec, me shok për miqët. Me që djali ti të fiku, që ishte që në shkollën e në Korçë, në lice, ishte me i zgjoti me një në të kohë, mori pjesë në krijimin e celulës parë në 22 në Roskovec. Duke zhvillua propagandën komuniste të kohës, Tefiku flise me entuziazm se mbas lirimit të vendit, qeveria demokratike do të ndërmerrte reforma të rëndësishme social-ekonomike dhe populli do ante me lugë floriri. Aliu e shikonte me keqardhje indoktrinimin e skajshëm të të birit dhe kundërshton të shpesh idetë e tij utopike. Më 12 mars e vitit 43, në kulmin e reprezalive të kriminelit Isa Toska, Ali Çepele, së bashku me Palinë e Zonës, Hysni Toska, Ramadan Velmishi dhe Kamber Kapo, i dërgon një letër ankimore Ministrisë së Brendshme në Tiranë për arrestimin e tij. Letra përshkohet nga tone të ashpra revolte ndaj veprave kriminale të Toskës. Kjo bishe e egër me fytyrë njeriu, shkruajnë ata, që skalon turp dhe njoll pa ngarkuar në shpinën e vet, bie në bashkëpunim të ngushtë me forcat e milicisë. Godet një grumbull njerëzish shtie zjarre flak në kasollet e buqërve të ngratë. Ky shkaktar i kaqe kaq krimeve të poshtra e të ndyra, zjeron në rrezën e veprimit të tij krah për krah me ushtrinë e këmishave të zeza. Kuestura italiane e Beratit dërgoi në Ministri informacione të ulësishme për secilin nga autorët e letrës dhe Çepelen e përcakton si person me sjellje të mirë morale, ndjenja nacionalistë shqiptare dhe gjendje të mirë ekonomike. Po këtë muaj, Isa Toska e përndoi që familjen Aliut për t'u hakmarrë në pamundësi për t'i kapur, ju doi një shtëpinë. Pas vrasjes së Isa Toskës, Aliu e riparoi shtëpinë, por në vitin 44 ju doi sërish nga forcat gjermane. Sa u kthyem ne
do një shtëpi për çdo herë gjermani. I rregulluam shtëpit 47, 46 grumulluam prapë katër shtëpi, 47 një sekonstruon shtëpit. Në mesa për luftën, iku e kopë. Në shtëpin tonë ka qeshë shtëpia madhe, ka nga në buke dhe partizanë dhe si luftarë veleshë aty ka pas qenën. Edhe Redim Jeshova, komandant i ballit aty ka pas qenën. Isa Toska, donë të një të këthejnë të anë e ti, i bazirje këtej dhe përquen djetën e këtej, duke parë dhe gjeni që nuk po bashkosh vete, dy herë, jo i herë, ja mori pasurin, drejtëra po e po, qarë tjetë ato i përdoroshin, tjera dhe kura të që ti bërte, i vu zjarë, në dojë. Jo një herë, po dy herë, dhe për studi prapë. Pra ja shkatruan një fa pasuri. Pas lirimit të vendit, në bazë të ligjeve të reja të sekuestrimeve të aprovuara nga pushteti popullor, tregtarit Aliqe Pele, ashtu se dhe gjithë klasa e pasur shqiptare, ju blokua aktiviteti dhe u zhvesh nga pasuria. Dhe në kohën e shtërimin 26-27, morë vlezit në burkë, shu që unë dhe Aliu gjelë për të bajtër familjen. Në fund farë u akuzua i matë pse ke majtë baldistët, se kush fiton luftën e i bën historinë, dhe u të rritua keqë. Në vitin 1926, i biri Refiti, shofer në shërbimin ushtarak, refuzoi të shkonte për të shtypur kryengritjen e postribës, arrestohet dhe dënohet me burgim si armik i popullit. Tefiku, i zhgënjur nga regjimi komunist, zbatimi i reformave social-ekonomike në nëntor të vitit 46, në moshën 27 vjeçare, tentoi të arratise jashtetit, por u kap dhe u akuzua për veprimtari kundër pushtetit popullor. Ai u dënua me burgim të përjetshëm, punë të detyruar, humbjen e të drejtave civile dhe politike për jetë dhe konfiskimin e pasurisë së luajtshme dhe të paluajtshme. Pas tyre, në vitin 1950, u arrestua dhe djali i tretë, Ibrahimi, me preteksin se refuzonte të paguante tatimet e prodhimeve ndaj shtetit. Në pak vite, tregtari të famshëm Aliqe Pele ja morën krejtësisht pronat, hotelin, nën dyqane, shtëpinë, makinën e blojes, 450 hektar tokë bujqësore, ju burgosën djem dhe familjarisht u vu në survejimin e rep të sigurimit të shtetit monist. Në 27, në nëzorën në shtëpitë se sekustruan pasurinë dhe ne u regullon në disa haure lopër që kishim në Roskovec. Në sekustruan një hotel me 15 dhoma, shtëpitë dy kaqë, njësër dy qanësh, e tjera. Por Aliu gjithmonë ka qenë i mbyllur në vetë vete dhe nuk i vinte faja asnjërit. Tashmë perëndoi dielli i tij tregtar dhe nata e regjimit diktatorial e zhytin errësirë dhe mjerim të thellë ekonomik. Me mundim, siguronte ushqime të pakta dhe uaçonte djembe në përbuqje. Një ditë, kur vajti te Tefiku në burgun e Beratit, polici i shërbimit ja mori pakun në dorëzim dhe i tha se Tefiku e kishte porositur që t'i blente një lugë druri. Aliu shkoi në treg, bleu lugun e kur ja solli policit i tha: "I thuaj Tefikut që kjo është lugë Florin." Aluzioni ishte i qartë. Tashmë ishte shfaqur në mënyrë dramatike fundi ideve utopike të dëbirit dhe forca e gjykimit kundërshtues të tatit. Në vitin 1951, familja Aliut u dëbua nga Roskoveci dhe u çua në Matkë, duke shënuar kështu kalvarin e gjatë të mundimeve të internimeve. Krahas internimit, varfëria sa vinte bëhej më e rëndë. Aliu detyroi të dilte ditët e pazarit në krye të një rrugë për të blerë vezë apo shpend, pastaj dilte në një tjetër rrugë të shisë sërish për të nxjerrë ndonjë fitim. Në vitin 1956, djalin e vogël Petritin e dëbuan nga sektori arsimit si person të padëshirueshëm. Tashmë, oktapodi i diktaturës i kishte mbështjellë të katër djemtë e tij në tentakulat e veta fatale. Nga Matka, shkuan në Tiranë me shpresën se do të krijonin një mundësi të re jetese dhe u punësuan në ndërmarrjen industriale shtetërore të tullave, por në vitin 1957 i hoqën nga puna dhe i larguan familjarisht si të deklasuar dhe armiq të popullit, duke i vënë vulë në pasaport me shenjë ndalluese D, do më thënë i dëbuar. Në 51-shin, unë shkoj mësus. Në 51-shin a e që nga Roskovec në qoj në matë, filloj karvari i ndërnimet. 56-shin, kemi ikë në Tiranë fabrikën e tullave. Sumë punë më ty,
kur lirua vllajë nga burgu te figu, nuk ja bën për shaportizimin ati, neve në 57-ën, na dëbu nga Tirana, na vun nga një dëbë në për shaport. U të dërëm shku në Kavaj. Në Kavaj, pëndor kemi qenë, pëndor krau. 57-ën fillon punën me tullët, me vllajën, me te figun, deri 61 kemi punur këtullat. Tashmë, nuk i lejuan të ktheshin me as në matë, por i internuan në Kavaj, duke i privuar dhe nga kontaktet me të afrmit, bashkëtarët, miqtë dhe të njohurit e tyre. Në vitin 1960, në kulmin e mjerimit të tij ekonomik, Aliu krev veprimin e fundit tregtar. Hoqi dy shekun e tij nga shtrati, zbrazi leshin dhe mbushi me kasht. Leshin e qoi në treg dhe e shiti për të bler ushqime. Mjerimi ekonomik kishte qenë fati i shkruar i tregtarit më të madh të Roskovecit dhe ai e ndiqte atë në heshtje të thellë brenda vetes. Nuk fliste, nuk qaj, nuk ankoj, vetëm rrinte ulur me orë të tëra, pshertinte dhe dikte mendimet në ludhën e ndezur të duhanit. Na thot, kash hapu dysheu, ka marrë leshin dhe ka shitur. Në të gjendje ishin. Kështu ishtu vitet e thella të pleqërisë derisa u plak dal nga dal dhe më dy korrik të vitit 1962 në moshën 84 vjeçare, u nda nga jeta, në Kavaj, i lodhur e i pikëlluar, duke përjetuar deri në eshtër dhimbjen e ndëshkimit dhe diskriminimit më të rënd të regjimit monist. Por, pavarësisht ngjyrimit politik të familjes Çepele, në shenjë respekti banorët e Kavajës, organizuan një ceremoni të denjvarimi dhe e shoqëruan në banesën e fundit, ish tregtarin e njohur dhe të nderuar prej tyre. Në 62-shin avdiq plaku, ka qenë fukara akoma, se kështë marrë vetën e. Publika vajzë ka qenë i mirë për ne, për të vajturit, për një barri madhështor. Dhe, pati njerë se erdhë plotët nga najon, por që e bukur se kur bëm 20-et i bëm në Tiranë, se ishte vlaj madhë në Tiranë. Plot njerës nga Jovodina, në fshatë e jonë vinin për të 20-at. Kër të koshë rrugës që vinin, dilin rrugë, gjenjeni njeri, ku të veshë dhe do vete këtë doktori, do vete këshu kurru mlodhë të gjithë dhe tje. Për 10 vjetë, emri dhe vepra e këti njeriu umbulua me kapakun e ndryshku të harimit. Familia vazhdonte të përjeton të kalvarin e të mershëm të internimeve dhe burqeve, duke shkuar nga njeri vend në tjetrin, dhe isa u këthujen përfundimisht në Roskovec. Atëherë, solon edhe eshtrat e Aliu të preshin të qeta në vendlindjen e tij. Aty u ishte zhvilluar karriera dhe kontributi më i madh tregtari i këtij burri. Sigurisht që studime më të thelluara janë të nevojshme, të cilat duhet që të vërtetojnë edhe me fakte, edhe me dokumenta të shkruara, rolin që zë ky emër apo kjo familje në të rrugëtimin e Roskovecit që kur kemi të shkruara apo që kur njihet si i tillë. Dhe pa dyshim, nëse këto studime do të vërtetojnë, fakte do të jenë kokëforta në shpërtej, le të themi, respektit ose jo miratimit ose jo dashamirësisë ose jo të njerëzve të caktuar, kur faktet janë të tilla, atëherë nuk ka më vend për diskutime dhe për dyshime dhe koha do të vërë në vend dhe do të vlerësoj atë kontribut që Ali Çepele ka dhënë për qytetin e Roskovec. Do të japin vendin që i takon Ali Çepeles dhe gjithë kontributit që i ka dhënë. Por pavarësisht qëndrimit zyrtar të nomenklaturës komuniste, anatemimit të tij drastik, opinioni shoqërore e ruajti emrin e tij me respekt të thellë në kujtesën e brezave. Edhe sot, në rrëfimet dhe konsideratat e shumta të transmetuara gojë më gojë, ai mbetet një figurë jashtëzakonshme, me dhuntit dhe aftësitë e tij të ralla. Ai dha tregut rural të Roskovecit dimensione të gjera ndërkombëtare, ndërtoi bërthamën urbane të qytetit dhe mbi të gjitha hapi rrugën e zhvillimit të tij industrial. Të gjitha këto elemente e bëjnë Ali Çepelen themelues të qytetit të Roskovecit dhe si i tillë, ai mbetet një emër i nderuar emblematik, një emër simbol në historinë e zhvillimit modern të kësaj qendre.